Në fakt është rast me cilin ne jemi marrë që në fillim të këti sezoni, që në shtator të vitit të kaluar. Me gjitha të ti ke gjetur mundësin, ditën e sotme, për të ardhur dhe për të folur, hapur në këtë studio, por për të kërkuar edhe një mbrojtje. Do të flasim pse kërkon mbrojtjen, do të flasim për eksperiencën tënde në Shqipëri, por edhe në Itali, aty krijove një marrëdhënie tënde. Po, një marrëdhënie me një italian. Ai në fund fare vazhdoi të pinte kokainë, kështu vëllunovi më ka udhitur në park dhe në kurisë dhe kudo. Dhe unë vendosë të denonsojnë policijët, dhe këshu kjo lidhje mori fund pas. Pra, kur konstatove që ishte përdorues i lëndëve narkotike, i sugjerove që përdorimi i tyre nuk i bënte mirë në rrath para ti, marrëdhënies tuaj dhe ty vetë personalisht. Në ato momente ai të ka dhunuar edhe të ka përdhunuar, apo jo? Po, më ka dhunuar dhe më ka përdhunuar. Okej, mirë, pas pak bashkë më lërë të prezentoj edhe panelin e të ftuarve, janë zonja, është zonja Margarita Kola, avokate, por edhe ndërmjetëse, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Po, vjen edhe nga shoqëria civile, mbrojse e kauzave të tilla. Faleminderit që jemi me mua në këtë studio dhe përballë te Elena Halila, i opinioniste. Përshëndetje Elen, mirë se erdha. Faleminderit që jemi përsëri bashkë ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejt. Është temë shumë delikate ajo që do trajtojmë, aq më tepër ditën e sotme, ku vetëm përpara pak ditësh një antar i LGBT-s është dhunuar dhe kallëzimi ka vajtur në komisariatin numër 2, ndërkohë që janë zbuluar se kush është autori apo autorët e asaj ngjarje dhe do të jemi së bashku për të folur kur e ke kuptuar ti për herë të parë dëshirat e tua seksuale. Kam qenë 17 vjeç kur e kam kuptuar. Kam parë një djal në ato stradë dhe që na vjen një ndjenjë për të. Po. Më pëlqeu. Po, le vendosa ti as prej ndjenjë që kisha për të. Dhe ja shpreja, edhe që nga i moment e kuptova që kisha ndjenjë edhe për gjinin mashkullore. Pra, ishe 17 vjeç. Për pare se të dalim të kë momenti i parë që ti ke pëlqyer një djalë dhe ja ke shprehur ndjenjat, do thellohemi pak më tepër tek njoja jote e parë, do doja të di, ti vjen nga qyteti i Pogradecit. Jeton me prindrit, me vllajin dhe me dy motrat. Si ka qenë fëmijëria jote? Mund ta dim pak? Fëmijëria ime ka qenë shumë e mbyllur. Unë me shokët kur dilja, po dilja me shpesherë me shokët, po që nga me në tu ndava, e nga shokët, vera 3 vjetë shkollë në Itali. Dhe tani... Që nga ke vajtur në Itali? Në që farë moshë ke vajtur në Itali? Në Itali kam shkuar, më të kem qenë 13 vjetë në Itali. 13 vjetë, kur ke vajtur. Por, deri në 13 vjetë ti e rritur në Shqipëri, deri në ato momente ti nuk e ditur asgjë përsa i përket dëshirave të tua seksuale. Si ka qënë familja jote, familja jote? Në qëfar familje e rritur ti? Unë jam rritur në një familje tepër të rëndësishme, po që nuk bjen dhe akord me orientimin tim seksual, dhe babaj i cili punon në një guzhin, a i gjithmon sa ka kuptuar njërë këtë gjë, gjithmon në ka thënë që nëse dhe vazhdosh këshu, më të ti eshë më djali im. Kure kuptoj babi këtë gjë? E kuptoj, sepse unë njërë ja nga paka shumë vendoset ja them familjes ti me këta. Kur vendoset ja thuash familjes? Pëlqimi i parë ishte në moshën 17 vjeqare. Deri në atë ko, kishe vërre që pëlqeje më shumë meshkujt se sa femrat? Po, kishe vërre. Kishe vërre? Po. Pra, kur ke qeni vogël, teksa luaje me shokë, besoj se ke pasur një fëmijëri normale, apo jo? Me shokët dhe me shoqet. Si ishte marrëdhënia në raport me to? Si luaje, kush ishte në aktivitetet, me këndjeshën më mirë në shoqërinë e kujt, apo je bisedat të tila me bashkëmoshatarët e tu? Rria më shumë me
me shoqe dhe me shokë nuk u rija, se nuk u... Më përqente thjesht tip të rija me shumë... Rije me vajzat. Bizitat që konsumoje me shoqet e tua, me vajzat, kush ishin? Në drejtim, ndoshta edhe të pëlqimeve të para? Ishin... Në drejt me shkujve? Unë nuk kam djerë asë një ndjenjë për femra, edhe i... Kanë djerën për me shkujve, që nga kjo moment unë e kuptove që jam... Pra ishe pare i vogël, për pare se të filloj ato ndjenjat e pare, që t'ja shprej e djalit në moshën 17 vjeçare. Pra që në fëmiri ke ndjerë këto gjëra? Po, që në fëmiri ke ndjerë këto gjëra? Po, veshja jote si ishte? Veshja ime ishte, unë në Itali isha veshja dhe fshehur azi familjes, me fustan, me makyp, me të gjitha gjërat. Shkoja dhe në... Ka pa ishte raste që dilja dhe në disko, sa ishe lidhur me të dashurin, vinja në disko. Pra, bëj edhe make-up? Po, bëj edhe make-up. Vishe edhe fustan? Po. Si siguroje të gjitha këto veshje? Familia nuk e shikonte që ki ishe veshje të tjela? Jo, familia në asimilur nuk e shikonte, as pak. Ti ke dy motra dhe një vla. Vetë je fëmija i sat, i vogli? Unë jam, është i vlaj është më i vogli. Vlaj është më i vogli, se sa ty. Ke dhe dy motra të mëdhaja. Po. Babaj është aji që e ka spikatur? Po, babaj është aji që e ka spikatur. Nëna jo, motrat jo? Nëna jo, motrat jo. Po pse nuk e vinin re, asë nëna dhe asë motrat? Duke qënë se ti me gjenin femërore ndjeshe mirë, bëje make-up, Se ndjeni, sepse unë nuk ku vendosja tja shpreja aqapur të gjithë familjit, se kisha frikë, se mos me dëbonin nga shpia. Kur binte, ju keni bërë bisedat të kësaj natyre me nënën dhe me motrat, ato qëfar thonin në lidhje me personat të cilin kishin një orientim të ndryshëm seksual? Ato thoshin se edhe ato nga një anë e kishin kuptu paka shumë, por më thoshin se nuk rrugë e mirë, nëse merë këtë rrugë, ne nuk do të paranojnë në venë, në shpinë. Në nga dhe asë motrat, nuk do të pranonin? Në shoqërinë, familjes tonë. Qëfar i shqetësonte ato për orientimin tënë seksual? Pse nuk do të pranonin në familje? I shqetësonte sepse ne jemi familje shumë e rëndësishëm dhe nuk duham të avullën vetën shënda të mënyrë. Pra në një farë mënyrë e ti prishje rëndësin e kësaj familje përshka këtë orientimit të nëseksual? Po. Edhe pse ishin në Itali, edhe pse aty shikonin dhe nuk është tabu si në Shqipëri të pakton. Në Itali, shëqëria është me hapër për pranuar. Edhe se isha në Itali, prapë ndisha edhe nga familje ime. Le nga të tjerit kisha pasur frika dhe ndjenja, që mund të më kënështon të në njeri pëse je këshu ose pëse ke bërë veprim. Dhe familja nuk e di? Jo, familja nuk e di. Nuk e di se unë kam përdoru roba, kam shkuar e në papi dhe në disko. Oke. Do ndalojmë në një tjetër moment, vlaj sa vite më i vogël se ty është? Vlaj është 50 më i vogël. 50 më i vogël se ty. Mund të më thua shpak, a i e ka kuptuar orientimin të në seksual? A i paka shumë e ka kuptuar, po më ka thënë, a i ka rënë dhe akord paka shumë, më ka thënë mu e se në jetën të ndë private, mund të shkosh në jam vjen tjetër, mund të marrësh një hyrje dhe mund tjetosh me një të dashu, a i më karan dhe akord. Pra, vlajnë të ka dhe një loj zgjidhje, me vlajnë ke folur hapur, apo jo? Vlajnë ka folur hapur. Dhe a i ka sugjeruar që të shkosh dhe të kryosh jetën tënde, të ndash nga familia. O, të ndash nga familia. Ti sot më këjeton? Unë sot, a i jetoj, i kam, një Itali, mora një yrje në vete, këshu mëlla shteti, po prapë kam frike dhe nëse është edhe shtetë mi fort Italia, prapë duhet të mbrohem nga një institucion.
e kam kërkuar këtë, po askush nuk ka kabar, dhe tani jam i gashëm prapë të kërkoj një ambje. Një... Sa marrë që i këtyre nga Italia në Shqipëri? Unë kam ardhur nga Italia në Shqipëri, dhe datë në 12 qershorë. Pak ditë ke që i e këtyre, po thuaj se një 10 ditë, që jemi fiksë 10 ditë në mbasardhjes tënde në Shqipëri, si të duket atmosfera në Shqipëri, duke qënë se së fundmi flitet shumë për këtë komunitet? Në Shqipëri më duket edhe më keqë, se në Shqipëri nuk mund të gjesh një rrugë, sepse në Shqipëri quhet rasizëm kjo punë, dhe është më keqë në Shqipëri. Rasti i datës 18 qershorë vetëm 4 ditë më parë të preku? O, më preku shumë. Të preku, më preku shumë. Sepse nuk e kuptoj. Çfarë mund të ndryjë një individ në jetën e një personi, ose çfarë rëndësi ka se si e ka marrë rrugën ai? Është për jetën e tij private. Edhe për këtë punë unë më shtet, edhe them shteti do të merr dorë nga ata që ndodhi. 18. Mirë, ti i thua që nuk jeton sot me familjen. Sa po ke hapur bisedat e tila, edhe pse familja jote jeton në Itali, a i që t'ka përkrahur është vetëm vllai i vogël për të marrë një banesë dhe për të filluar jetën tënde veç mas familjes. Këtë gjë besoj do t'a bëje edhe po mos kishe këtë orientim seksual edhe të kishe një orientim seksual tjetër. Apo jo? Edhe këtë do t'a bëje, apo do t'a bëje në mënyrë ndryshe për shumë. Ta bëja me peshtarët e familjes. Do ishte një privilegj tjetër. Nuk e ndjen për krajnë në shtetit italian, për shkak të një diskriminimi që me sa duket edhe në Itali, edhe në qofë se duket në pamjet të parë që gjërat janë pak më butë se sa në Shqipëri, që pranojni nga komuniteti, keni komunitetin tuaj, keni jetën tuaj, unë do doja të ndaloja në një tjetër fakt. Ti e shkolluar në Itali? Unë në Itali kam e vërëtën 3 vjetë. Vetëm 3 klasë shkollë, po pse? 3 klasë shkollë. 3 klasë shkollë dhe bëra për lëndë matematike atë. Vetëm 3 klasë? Po. Po pse? 3 klasë shkollë, aqë që i ka vetë nga dëshira ime nga shkollë. Ti thua 3 klasë, por në nërkohë ke bërë 3 vite të gjimnazit, apo jo? Po, 3 vite. Dhe nuk e bërë më pas, dhe nuk e profilizuar dhe të kesh vazhduar studimet e larta. Pas gjimnazit, mund të më thuash, ke filluar punë? Pas gjimnazit, kam filluar punë, po punë të thjeshtë, nuk punë e njerë kam punë mas, kam lë pasu një, njerë kam punuar edhe një ambjen këshu, pas të uës një në një uzhin të malë, njërë në një... Në shumë punë këshu kam përdoar, kam përdoar në punë të nëryshme. Po me qëpa të ardhur ashtë jetoj e në Italiti? Se kishe një banesë të ndën, ta kishte ofrua shteti italian, ndërko që jetoj me të dashurin të ndë? Po, unë kam patur një rogë të për të bogël, kam pasur njëre kam patur rogë në 700, njërë 800, njërë ato e ty. Në kam patë në një rogë të male, po në ato që kisha pasur mundësi, jetoja, me sakrifisa dhe jetoja. Mirë, i rikëthemi dhe njërë adolescencës tënde. Në moshën 17 vjeçare, pëlqeve një djalë dhe jashpre e hapur dëshirat. Nga ana tjetër, për gjyqja e djalit, kush ishte? Ana tjetër, për gjyqja e djalit, ishte pozitiv, o nuk vazhdova shumë. Ta ju lidha me këtë tjetërin që vazhdoj kokainën, pësaj më vonë. U lidhën e këta... Ke jetuar? Po, kam jetuar. Prej sa vitesh me këtë djalin italian? Me këtë djalin italian kam qëndru 3 vjeti lidhër. 3 vite dhe bashkjetonit? Po. Për 3 vite ti nuk e kuptove që ishte përdoru e si lëndëve narkotike? Nuk e kuptove asë pak. Masë ndaj e trebovi. Si ishte mardënja juaj? Mund të flasim pak? Kuptove shqit me njëri tjetrin? Mardënja jonë në fillim, ka qenë pak e ndivikushme, ka qenë e mirë. Pasaj, a i vazhdoj të më dhunonte, vazhdoj të pinte kokainë. Pse të dhunonte? Pse repreje dhunës të ti, dhunës fizike, flasim? Po kërkon të kryente mardënje seksuale me zorë, pa dëshirë. Dhe për këtë shkak edhe të dhunonte fizikisht? Po.
edhe unë që nga këtë moment, vajta në polisi italiane. Ti the edhe të ka përdunuar, apo jo? Po, edhe në prunovi me zorë, po. Vajta në polisi italiane, përta shme njëherë duhet të bëjë ndarje në këtë person, së nuk qevi me ta zjasme dhe. Edhe që nga këtë moment nuk kam lidhje me ta. Të kalën të qetë? Po, të qetë më kalën, nuk më ka shumë. Me njëherë bas denoncimit në polici, ama? Po, bas denoncimit në polici. Traumat që të janë krijuar për shkak të kësaj lidhje toksike që ke pasur, ke mundur të rimëkëmbësh për të filluar një tjetër lidhje? Po, tani shpresoj të gjej një mashkull tjetër, në Itali ose në Shqipëri, dhe të vazhdoj e jeta me një dashuri tjetër, besoj se ajo mund të jetë një tip tjetër, zë më dhonoja dhe më konërshtoj për gjithdoj që personale. Sa ko ke që e ke bërë ndarjen nga kjo lidhja? Që me sa duket pas ka lënë traumat të mdaja, fizike, psikologike. Sa ko ke që e ndarë? Unë e ndarë që në prillë. Që në prillë të këtë viti. Dhe akoma nuk e rimë këmbur? Jo. Nuk ndiqesh me terapi nga ndonjë psikolog? Jo, sepse ke qenë i dhunuar fizikisht, por edhe seksualisht, apo jo? A, po më kam shkuar një në psikolog në Romë, po aty më kanë thënë se është vetëm ndjenjë seksuale, nuk kemi që të bëjmë në, për çdo gjë që ke ti. Jo flasë për traumat e përdunimit që të kalon në partneri që e ndarë në prill. Më thënë këshu që... Nësa i ta ka punuar këshu, mund të gjesh rrugën e jetës tënde. Mund të gjesh një mashkull. Mund të gjesh forca për ta përballuar dhe për ta pranuar. Për ta përballuar këtë. Që nga prilli dhe deri në këto momenti që flasim, ti je vetëm. Po, ja vetëm tënde. Je gati të fillosh një tjetër lidhje? Po, pa tjetër e ndërroj, pëse jo. E ndërron. Ke 10 ditë që ke mbritur në Shqipëri dhe po dëgjojmë, besoj se mediat flasin shumë. Po në Shqipëri, kur rrita në Shqipëri, kur e dëgjova atë historinë në 18 qershor, unë vërtetet u çuditë. Ti ndjesh veti paragjykuar nga personat që t'kan njohur më parë, që i nje? Unë ndjehem edhe në Pogrodec ku kam qenë, në gjyshin e gjyshja në Pogrodec, atje të gjitha ta ande, nuk e tim të gjitha orientimin tim, po unë për sëri njëmë shumë i mbrojtër. Ke frikë të thuash në Shqipëri? Kam frikë të thëmë në Shqipëri, se në Shqipëri e këtë së ndryshe. Edhe në qofë se të pëlqen dikush, nuk mund të jashprej është do të ndjenjët? Jo, absolutisht jo. Sepse në Shqipëri e këtë së luna në të mënyrë. Në Shqipëri e këtë së Kërë kështë shumë gjera kriminale, unë besoj të ri në rojtur. Po kur të pyesin për jetën tënde në Itali, në qofë se ke një të dashur, qëfar i thua? Unë kur më pyesin në Itali, nëse... Jo, do më thënë, të pyesin në Shqipëri për jetën që ti bënë në Itali. Qëfar i thua këtyre personave? Si një djalë 23 vjeqë, dikush më pyesin, a ke një të dashur, ti qëfar i thua? Unë i themë se... Të tjetë e më shumë, sam i mbyllur në vetë vete, lidhje nuk i të regoj, kam i mbajnë në mënje time. I mbanë vetëm në mundjen të nda. Êshtë të vështirë ti mbash në ndjenjat edhe lidhjet vetëm me vetën të nda? Ashtë, po unë e kam pranua këta edhe ku kam shkuar në gjyshi im, na im e ka emri në Pogradec, unë vija me gjyshin ndjenjë atje, linja edhe i shoqëruar, se në ndrosha nuk kisha besim shteti shqiptarë. Nuk ka një forës të madhe që të vemrojë, ose një liqë për të gjitha këto tragedi që ka mundë, ose për këtë situatë që ka mundë. Nuk ka forës të në ndimojë. E nëse vinë dikush, edhe të bje në qafë me këtë kasa dush në Shqipëri që e bajnë këtë punë. Po nëse je në këtë situatë, kasa dush që të vinë të bëjnë gjithë gjë. Të bëjnë gjithë gjë. Pra në Shqipëri ti pretë edhe gjëra akoma edhe më të forta se në Itali. Po.
Këtë i kemi të dëgjuar, jo me të jetuar ti vetë. Këto i kam me të dëgjuar, po i kam thënë në televiziv. Pra, duke qënë se mediat e kanë ndeklaruar dhe unë ndaj komunitetit tuaj, ti këtu stepesh. Vete ke ndjerë në vetë të parë, të kësa delë për shëtitje me gjyshin në Pogradec, të kësa këtesh këtu për pushime, vete ndjenë një gjithë të tilë për mënyrën se si qasen në qofë se hapen bisedat të tila shqiptarët? Po, unë e kanë në ndjerë, po mendoj me vetën time, po se kur unë dëndodhen vetë, e të mos kete asë një person. Të të ndimoj. Po, e të më ndimoj. Edhe tje në 5 ose 7 meshkuj, edhe ata të mos e më pranojnë këtë që kam unë, e të më bëjnë të vdekur. E nga kësha, dërëzohem nga të gjitha. Oke. Mirë, ne do të shkëpusim pak bisedën me ty, besoj se po ndihesh mirë në studion e emisionit me zemër të hapur, pas pak do marim fjallën edhe specialistet tona, por është momenti një hapësire të shkurtër publicitare.